ose nga Kosova ose nga Maqedonia. Edhe duke që kishte një organizim që të vinin besimtarë nga vendet në gjithë Ballkanin. Nga gjithë Ballkani dhe kryesisht ata janë turqisht folës. Do të thënë dhe kjo duke edhe nga fakti i duar Turqitje. Admirues të Turqisë dhe jo të Shqipërisë. Jo, ky, do të thënë nga Zota Marsh kishte edhe shumë besimtarë musliman shqiptar që ishin prezente sepse do ta shikojmë në syrin e besimtarëve. Do thënë ne jemi zhgënjur shumë herë nga politika për shumë çështje. Edhe un personalisht kisha pas besim të një mbështetje të hekurt te politikës së shqiptarëve, ndoshta që nga modeli i xhamis deri tek forma mund të ishim qenë më të hapur për të parë një dakordsi më gjerë në popull. Po ideja që ka shumë vite që ne po presim të bëjmë një xhami, fakti që ta mbarojmë, ta bëjmë dhe ta kemi, domethënë edhe është një lajm i mirë për besimtarët muslimanë, është një ëndër realizuar që u arrit. Nëse do ishit juve kryetari i KMSH-s sot, do e pranonin ceremoninë pa pjesëmarrjen tuaj? Pyetje e parë dhe e dyta. Pyetje e vështirë. Dhe e dyta. Trimte e parë, po. Po, mbaron të parë. Unë do shkoj të para, do shkoj që un jam unë kam marrë gjithë përpara kryetarin aktual dhe i kam thënë un jam lutur Zotit që nuk jam në vendin tënd që jeni momentalisht, jam në hesapin tim, është një pozicion shumë i vështirë sepse ka shumë gjëra që shikohen në një këndërshtim më gjerë, më ndryshe, është e lehtë tani për mua të flas në atë pozicion. Por edhe un kam pas një incident të vogël gjatë kur filloi në 2015 që filluam, si thuash, fillimi i punimit të namazjas. Një nga kolegët e mi më thotë që ju kanë ulur në vend të dytë, në rreshtë të dytë bashkë me kryetarin e Komitetit Musliman të Turqisë. Do të thënë, si më kanë ulur në rreshtë të dytë, thash, unë jam i zotit shtëpisë, të thash, si, a ju flisni me protokollin e shtetit? Jo, tha, kanë bërë Turqit protokollin. Edhe ju kanë ulur në rreshtë të dytë. Dhe thash, atëherë, thash, lutem, thash, thuani, thash, presidentit, të ndjerit Bujani Shani thë që unë nuk do vi. Dhe në atë moment, kjo është një rast, kjo të rgonë dhe një rast si si një burë shteti du tjetë, dhe më thënë. Edhe e ka qëndruar në makinë disa minuta, dersa e ka konfirmuar, ka thënë që vendi kryetarit Komitetit Musliman Shqipërisë është ngjitur me mua. Edhe më tha që ti du t'jesh në darkë. Dhe më thënë, atër kur i diskutua që unë nuk isha, ishte pare grushi shtetit. S'kisha asgjë ndritë, domethënë. Ishte thjesht që kishin filluar këto konfliktet edhe po, të eshtura, lufta e eshtura. Ne na kishin shikuar kryesinë e Komitetit Musliman e kishin shikuar si jo shumë bashkëpunues. Edhe kur nuk je bashkëpunues, futesh te kategoria që atyre intereson. Edhe unë isha pjesë edhe ceremonisë në darkë që ishim një grup shumë i vogël, domethënë dhe dukej shumë qartë që Erdoani nuk ishte i kënaqur me praninë time. Domethënë unë di që është një pozicion shumë vështirë për kryeministin Edi Rama, sepse jo, që ti lësh protokollin turqisë në mes Tiranës. Inde ka qenë president, po. Presidentin Edi Rishani. Edhe më erdhi shumë mirë që e kujtua atë moment. Po doja dilja te kjo që protokollin në shtetin shqiptar, kur vin udhëheqës të huaj, personalitetet ndryshme nga bota, në shtetin shqiptar, protokollin e bën shteti ynë, qeveria shqiptare. Pra, ne, qeveria shqiptare është përgjegjëse për protokollin. Nuk e vendos as presidenti Erdoğan në këtë rast dhe as një president tjetër. Ata vinë si miq në Shqipëri dhe ne do t'i respektojmë. Por miqt kur të vinë në shtëpi, respektojnë rregullat e vendit tënd, apo jo? Dhe kjo, sa më shumë të të respektojnë, këtu tregohet edhe misia e vërtet mes vendeve, popujve, qeverive, kështu me radhë. Kështu që zhvendosja juaj në atë rast ishte përgjegjësi drejt për drejt e qeverisë shqiptare, e Ministrisë Punëve të Jashtme dhe mbaj mend që presidenti Nishani ka kontaktuar aso kohë me drejtorinë e protokollit të shtetit dhe i ka vendosur kusht të pa negociueshëm. Ose ai si president i Republikës ishte aty bashkë me ju si kreun e KMSH-s, ose pastaj kjo ceremoni nuk i përkiste më shtetit shqiptar. Kështu që e njëta gjë vlen edhe për sot. Pra, rregullat në pjesëmarrje i përcakton qeveria shqiptare. Edhe në ceremoninë. Ndoshta ky rast i sot nuk është shikuar si një protokoll i thjesht ceremonisë shtetërore, një protokoll në shtet, domethënë ti e ke rënë aty, ai zhvillohet turqisht. Si ti e ke rënë aty pjesë për fajsës. Kjo xhami nuk u inaugura për 50 vjet vetëm për të kusht. Ti mos ishte krye të MSH-s. Ne kur gjet një artifit çajit mos jetë.
Presidenti Erdogan erdhi e inaugurojë sikur ishte ndërtuar në Stamboll. Presidenti Erdogan erdhi e bëri inaugurimin e xhamisë, e bëri në një dakordsi edhe me komunitetin musliman Shqipërisë. Edhe fakti që kryemiftiu i Tiranës ose siç themi ne, miftiu i Tiranës ishte prezent, edhe po, unë prisja edhe një rol pak më shumë të atij, domethënë se një lutje e kryetarit të komunitetit musliman të Turqisë në turqisht që su kuptuar nga edhe shumë e vështirë për të përkthyer edhe një pjesë në arabisht edhe prisja që edhe miftyu i Tiranës të mandi një lutje në shqip, domethënë kjo tregon edhe sa pak hapësira japin. Në fakt bëj farin e ezanit dhe filloi me farin e ezanit nga miftyu i Tiranës apo jo? Po, një pak një rol e kishte një 30 sekonda. Kjo është natyrshme. Un dëgjova në një vend sikur vetëm në Shqipëri Turqia nuk e ka dorëzuar, nuk donte ta dorëzoj xhamin sepse nuk pëlqen leadershipin e komitetit musliman. Në fakt është krejtë e kundërta. Në çdo vend ku Turqia ndërton me ngulme merr menaxhimin e xhamisë, domethënë, nuk e lëshon. Këtë gjë është unë e kam përjetuar në Washington, ka një xhami shumë fantastike, në Tokyo, në vendet e Gjermanisë, në Austri, bilenim në shumë vende europiane ndaluan që imamet turqi të vinin nga Turqia dhe të bëheshin pjesë për shkak që akoshosin për spionazh ose për propagandë, për shumë gjëra të tjera. Ndërsa në këtë rast nuk kemi qenë të mbyllur për imamet turqi. Pra e përdor se sali diplomatike, blen tokë, bler tokë turke, troll turk dhe vëmendari pro Turqisë. Jam shumë dakord. Komuniteti musliman i Shqipërisë ka pas imam turq aktiv edhe këto kohë. Në disa xhami shkojnë për vakte, falin namazin edhe është diçka e natyrshme. Edhe te vendet e tjera, për shembull gjatë Ramazanit, me që ka shumë nevojë, po ka qenë një format bashkëpunimi. Ndërsa dëshira që për të më pas një kontroll totalisht mbi një objekt kulti, kjo cenon në autonominë vet komunitetit musliman i Shqipërisë, po unë mendoj që është edhe në kundërshtim edhe me sigurinë kombëtare, sepse rregullat e lojës do të vendosësh vetë. Nuk mund të vinë do të bëjnë. Dhe këtu e kisha edhe pjesën e dytë ndër njerëzve. Deklarata që bëri komuniteti musliman dje, pardje kur ishte, na u duk si kur ishte një deklarat që problemi ishte zgjidhur, që gjërat do bëheshin ashtu si duhej, që xhamia do ishte në menaxhimin e komunitetit ton musliman, dhe që ceremonia do bëhej nën kujdesin ose nën aprovimin e komunitetit ton musliman. Në fakt, deklarata ishte vetëm një dorëzim pa kushte i komunitetit musliman, që s'mori pjesë në ceremoni, më sa u duk. Që këtu në zamirën në mazgjas, sot, nuk ka as fondacioni që do krijohej dhe që do bashkëdrejtohej nga miftiu i Tiranës, nuk është mbaruar akoma ligjërisht krijim fondacionit. Sot ajo xhami është në dorën e miftiut të Turqisë, që ka sjell këtu. Unë nuk besoj që është krejtësi ashtu, do të thënë. Në këtë fakt, sepse të ishte qenë kaq e thjeshtë që të merrej në patronazh xhamia namazia, do ta kishte hap shumë kohë më përpara. Bile në prill disa vjeçare, Erdoganin, presidentin turqisht, kishin keq informuar në formatin si edhe vetë drejtohet komuniteti musliman i Shqipërisë. Ai kujtonte për 2 vite sepse unë isha emëruar nga kryeministri i Shqipërisë. Edhe Edi Rama me një fjalë goje mund ta ndryshonte kryetarin e komitetit musliman i Shqipërisë edhe mund ta vendi një tjetër, siç është në Turqi. Momentalisht me një fjalë goje, një ditë të mirë shkarkohet dhe emërohet. Por kryetari vërtet është Erdogani. Në këtë kontekst, komuniteti musliman i Shqipërisë ka një këshill të përgjithshëm që është i përfaqësuar nga anëtarë nga vendet e ndryshme të Shqipërisë dhe janë faktor në shoqërinë ku janë dhe nuk janë pjesë e majoranca e këshillit të përgjithshëm, nuk janë pjesë e administratës së komitetit musliman, janë të lirë për të vepruar edhe për të marrë vendime. Fakti që miftiu i Tiranës është prezent, edhe unë besoj që Erdogani e mori atë që kërkoi, domethënë donte një hapje, donte ta mbyllte, donte të jepte një mesazh, e dha mesazhin edhe iku. Ajo xhami përket besimtarëve musliman të Shqipërisë, edhe ato të takzojnë dhe ta përjetojnë, dhe shumë shpejt ju të shikoni që kryetari i Komitetit Musliman të Shqipërisë do shkojë ditën e premte, një ditë premte me dhënë ligjërat, do ketë imam të tjerë që do japin ligjërata, do të thonë këto mbyllen. Ai mund të shkojë atje si çdo imam, po në fjalën që Erdogan bën një deklaratë.